Edisonat përshëndes, na trego pak se si është organizuar i gjithë ky marshim. Ju përshëndes. Si një mënyrë për të ripërsëritur edhe një herë thirrjen për të gjitha gratë dhe vajzat që të bëjnë kontrolle të vazhdueshme sa i takon kujdesit të gjirit, stafi mjekësor i Elbasanit ka organizuar një marshim në qendër të qytetit të Elbasanit, nga ku nuk janë ndarë vetëm mesazhe sensibilizuese, por gjithashtu janë kryer edhe vizita mjekësore në ambulancën e lëvizshme, e cila ofron shërbimin e mamografisë të lëvizshme. Përgjatë muajit tetor janë organizuar aktivitete të ndryshme, të cilat kanë pasur si qëllim sensibilizimin dhe vënien e informacionit të nevojshëm për të gjitha gratë të cilat ndoshta nuk kanë ende dijeni se ku mund të drejtohen dhe si mund të kryejnë vetë kontrollin. Aktivitetet kanë qenë të shumta, ndaj edhe në qendër të qytetit të Elbasanit kanë zbritur vetë mjekët e Spitalit Rajonal të Elbasanit për të komunikuar me zonjat e qytetit, por gjithashtu për të dhënë edhe një deklaratë për mediat për të ftuar të gjitha gratë dhe vajzat të cilat e kanë kaluar moshën 40 vjeç, por gjithashtu edhe ato të cilat kanë histori familjeje me këtë sëmundje të drejtohen pranë qendrave shëndetësore apo Spitalit Rajonal të Elbasanit për të kryer ekzaminime të cilat janë mos e të domosdoshme për çdo grua dhe vajzë, në mënyrë që në rast se janë mbajtëse të kësaj sëmundjeje ta kapin në kohë dhe ta shërojnë, dhe në rastet e tjera të heqin çdo lloj dyshimi në lidhje me këtë sëmundje. Çdo grua mjafton me kartën e identitetit të paraqitet pranë Spitalit Rajonal të Elbasanit për të kryer ekzaminimet dhe në këtë mënyrë të mbrojë edhe jetën e saj. Ndërkohë, Edisona, ti ke intervistuar edhe mjek onkolog, por edhe psikolog, pasi kanceri i gjirit në fakt ka të bëjë shumë edhe me psikologjinë dhe se si e përjetojnë të gjitha gratë dhe vajzat nëse diagnostikohen me këtë sëmundje. Ndjekim se çfarë kanë deklaruar ata. Kemi mbledhur sot për një kallë shumë të ndjeshme për të gjitha ne gratë, për tetorin roz, që është një muaj i ndërgjegjësimit mbi shëndetin e gjirit. Është një muaj i cili ne ngrem fjalën për kontrolle më të shpeshta, për njohjen e vetes tonë, për të parë pjesën e shenjave që nuk na pëlqejnë dhe për të orientuar sa më shpejt ke mjeku i familjes. Fillimisht dhe më pas ke specialisti. Është e rëndësishme bërja e mamografisë, sidomos në zonën perimenopauzale, që do të thotë mbi 45 vjeç, mamografi rutinë çdo 2 vite, sepse është pjesa e moshës ku ne gjejmë rastet më të shpeshta me këtë sëmundje. Jini vigjilente për të ruajtur shëndetin tuaj të parët, ju thras gjithë grave, sepse shëndeti jon do thotë shëndeti i familjes. Patjetër që momenti i parë i diagnostikimit është momenti më i vështirë. Për këtë nuk duhet të jesh psikolog që ta dish si fakt, dhe dua të theksoj që në momentin e parë atë të marrjes vesh të diagnozës, psikologu është pjesë e grupit që do informoj pacientin përveç pjesës së mjekimit që merret mjeku, për të gjithë informacionin psikologjik edhe social që do t'i duhet në vazhdimsi pacientit për të përballuar këtë sëmundje dhe për t'u forcuar ai vetë, duke u fokusuar gjithmonë tek aspektet që mund t'i kontrollojë, që lidhen me mjekimin e vazhdueshëm, me mbajtjen e aktivitetit fizik edhe psikologjik, siç e ka pasur dhe më përpara. Kështu që psikologu është një pjesë shumë e rëndësishme e gjithë procesit, që nga fillimi, nga diagnostikimi dhe përgjatë gjithë trajtimit të çdo pacienti onkologjik. Edisona, unë të falenderoj për raportimin tënd drejt për drejt.